Kryetari i komunës së Podujevës, Shpejtim Bulliqi, ka publikuar emrin dhe fotografinë të riut që vdiq aksidentalisht dje në Valbon. Ai ka thënë se viktima është Liri Donazemi nga Podujeva. Me dhimbje të thellë, kemi pranuar lajmin për vdekjen tragjike të mërgjimtarit nga Podujeva, Liri Donazemi. Bulliqi i ka shprehur ngushëllime familjes dhe miqve të ndjerit. Ky rast i rënd na preku thellësisht të gjithëve, veçanërisht duke i ditur rrethanat e vdekjes. Në këto çaste të rënda për familjen dhe miqtë të ndjerit, është vështirë të gjenden fjalë ngushëlluese, por megjithatë secili duhet të gjej forcë për ta tejkaluar këtë dhimbje të madhe. I shpreh ngushëllime të sinqerta familjes, miqve e shokëve të tij. Lutemi që rastet të tilla të mos ndodhin më, ka shkruar Bulliqi. Portali lokal Lapi.info mbrëm ka raportuar se Liri Donazemi është mërgjimtar nga Podujeva, që ka vdekur në Valbon. Trupi i 25-vjeçarit është tërhequr nga ekipet e kërkim shpëtimit nga Shqipëria dhe Kosova.